Formulat, mu më duken shumë të sofistikuara këto. Po. Ose janë të përgatitura akoma, ja, pas një jave të shohim. Për shembull, the Romiri është i pozicionuar, edhe me thënë drejtën s'e kuptova. I pozicionuar. Ja, për shembull, i pozicionuar. Ç'a kuptimi? S'kam thënë i pozicionuar. Kam thënë inaktiv. Inaktiv. Po, pasi se paska fut. Unë isha e liga? Se paska fut agaj, paska dashur. Jo, se që s'kam folur unë për të ligë. Jo, që ma the dje. Atë kujtë unë të bëhem pak jo, pasive. A të shqipë të A, ma se do vi prapë edhe tash i s'dua më që... Mirë. Se ajo e mbiemrit ishte shumë interesante, mbiemri që e mban Krujës në Facebook edhe. Jo, live jemi live. Jo, live, po, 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 pra, po, kjo është, njerëzit ça blejnë e shesin sot, vetëm port. Lajm i ri, aktualitet. Ti do shkosh dhe do vish apo? Unë është mirë ta të qafa dhe të vi nesër këto. Ika. Ik, natën. Përpara se të korruptohem. Nga kush? Bëm tem prime i kotëm koti i qko fle gjumë. Ah. Ik. Ato gjitha që kam thonë janë shaka, nuk janë vërteta. Pranoj versionin, pranoj versionin e shoqes Sara dhe të gjithë shokëve tjerë, sidomos të Zhakut, liri, independencë, marrëdhënie të shëndetshme. Vetëm unë e duhet smura. Mbajmë sa më të shëndetshme. Pa trauma, pa trauma, pa trauma. Vetëm se lufta mund të fillojë nga çasti në çast, po pa trauma. Që mirë është jemi me një jetë. Pa trauma. Vive la revolution. I patër. Shyqyr që u ndes. Por di kali në derë të Anit, i ka pas thonë njoni. Po, se dikur e përdorte këtë. A që e pas e bo mirë ti zogi vogël që ke shtri aty. Shkova mora koti qike grasi. Ah. Ishte shaka. Po jo shaka s'është në këtë rast është e rëndësishme, është e domosdoshme. S'kam rrugë tjetër. Jo. Bëni një kështu marrëveshje në noteri çfarë Nuk kam marrëveshje me Kristianin, o shpirt. Po i thuaja, do e divorcin, e do ai divorcin? Ore, ç'më intereson mendimi i jo, jo, Kristianit se për çfarë? Ore, nuk ka lidhje, iku është marrë ai vendim. Po të pyes, e do ai divorcin apo jo? Po normal që e do, me çfarë flet? Si s'e do? Mos ta donte ai nuk bënte kështu siç ka bërë. Thashë se s'e do. E, po, s'e do. Paska mbaru loja, po, ndërsa e do. Ti kam as lodhe më me njerëzit fare. Nuk pys më njeri, do bëj ça më thot truni mu. Po. Edhe i dhimbja e barkut. Jo, mirë jam, mirë. Dhe është një diçka. Natën. Ndjenjat njerëzore lexohen lehtshëm fare. Po pra, po, pikërisht. Është një gjë që nuk e nuk e ndjen dot ti në në ekran. Si nuk e ndjen Po, me s'e ndjen, Sara. pra. Po mirë se ndjen ti, unë e ndjej. Po shumë Edhe ke një pjesë shumë ke e një madhe e plus më shumë publikut, për të jo qenë mi nuk publik. jam garë për Ke një pas plus më plusa. shumë për të qenë publik, pra. Po jo mi nuk unë jam po, garë për të qenë publik as për të qenë ndonjë gjë tjetër. Por mundohu të kuptosh çfarë po them para se të kundërshtosh. Nuk kundërshtova, unë të shpjegova sepse unë Nuk kam ma qenë shpjegon dot ti publik. mua profesionin tim. Kush po merret me Po profesionin? se kjo që po të them është Publiku çështje. nuk është profesionist, Zemër, publiku është Jam unë profesioniste Po çfarë e analizës ti ke ardhur publikut. këtu për të bërë Jo, jo, analizën e publikut unë po- apo për ta ndarë? Jo për ta ndarë me, Po qa? po bëjmë një bisedë, po bëjmë një Po, temë, po po, hapim një diskutim. Dhe unë po flas për atë diskutim. Cili Këtë. ishte diskutimi? Ma A thua edhe lexon një. publiku, a ka publiku intuit të lexoj? Po, ç'lidhje ka kjo me Këdo. profesionin tënd? Po se ky është profesioni im. Cili është? Unë kam studiuar shkenca komunikimi dhe këtë dhe këtë kam studiuar dhe këtë bëj, analizë të komunikimit, analizë të publikut. Po pra, në në marrëdhëniet e publikut me një Me çfarë do? Po jo pra me se një çfarë do. politikan, me një reality, me një speaker lajmesh, me çfarë të duash ti e bëj unë atë. Më nuk është njësoj me një reality. Po mirë pra. me ti, tani ti s'do bindesh dakord. Po s'bindem sepse Tjerët studiojnë një jetë për të bërë Kam këtë një gjë. parim, Kostana, që kam thënë këtu dhe kam përshtypjen që ti s'e ke pas, se më ke pa inaktiv. Po. ka qenë e ka pas celularin Kam të një shtëpisë. parim që njeriu në jetë ka tre fytyra. Si Ndoshta i ke ti tre. Jo çdo njeri ka tre. Atëherë, me që ke mësuar komunikimin, Po. më lër ta Po, mbaroj. do të lë të mbaroj se dua t'i ke edhe të fle prandaj dhe Ha, po okej, nxitoj. dakor, qofse si e predispozuar për Jo të për dëgjoj me shumë kënaqësi, po dua vërtet Thjesht ta të mbar- fle. Po, thjesht ta mbaroj. mbaroj. Njeriu në jetë ka tre fytyra. Mhm. Si e shohin të tjerët, si do ai që ta shohin të tjerët, Mhm. dhe si është në të vërtetë. Dhe mbi të gjitha ekziston intuita. Mbi të treja këto. Jo të gjitha kanë të zhvilluar intuitën. Po, Intuita- intuita lind nga instinkti mbi jetesës, Sara. Intuita të Se ne do jetojmë, po ajo, a me atë është e lidhur intuita, me Jo të gjitha erosin. kanë të zhvilluar pra. Po nuk, ai që se ka të zhvilluar nuk jeton, se më vdes, nuk shkon të haj bukë dhe vdes. Publiku nuk është vetëm Katron një veten. përqindje Më që ka rreshkite, jetuar. Më rreshkite, më rreshkite. Jam dakord dhe me intuitën, po intuita të hyn në punë që ti të zgjedhësh se cilën nga këto tre fytyra do të mbash. Dhe unë nuk e di cilën fytyrë do mbash ti këtu. Do ta shohësh, Po mos ke unë- merak, çdo unë- kurioziteti joti do të Absolutisht, plotësohet, Absolutisht. Koha, koha i tregon gjërat. patjetër. Unë për shembull kam zgjedhur të mbaj fytyrën që. Çfarë kam unë në të vërtetë. Nuk dua të mbaj as atë fytyrë të cilën unë dua të ma shohin të tjerët. Dhe nuk dua të mbaj as atë fytyrë të cilën të tjerët duan të shohin nga unë. Dhe kjo është zgjedhja ime. Bravo. Zgjedhja jote, zgjedhja jote e gjithsekujt këtu. Po ti flet vetë për zgjedhjen tënde, nuk para të dalin njerëz që të të thonë ti ke zgjedh këtë. Për veten flet vetë që kam zgjedh këtë. Nuk ke përballë dikë që të thotë ti ke zgjedh këtë, apo jo. Ti flet vetë për veten tënde. Besoj kështu i lë dhe tjerë të flasin vetë për veten e tyre. Absolutisht. Ja, Faleminderit. Të tregova Faleminderit. në kuadrin e mendimit dhe opinionit që ke Po në ti këtë thamë. krijuar nga jashtë për mua që unë jam inaktiv, të shpjegova Po, se kush ma është shumë më je pozicionimi dukur im. më. Rë mirë, që të bëj unë tani? Do bëjmë luftë pse më je dukur ti mua ashtu? Absolutisht. po. Që të bëj unë? Është një- Më më ashtu më është dukur edhe kaq që them. Absolutisht. Hapur, unë s'kam gjë për të mbajtur në xhep. Po pra, prandaj Nuk të- edhe Po nuk është- zhvillimi i shiko. personazheve në Ja, një thonjza sekond. këtu, s'ka lidhje me O profesionin Sara, tënd. kjo nuk është një gjë Këtë po për të them. Sara, kjo nuk është një gjë. Mos e merr si ofendime kam Jo, me fjalën. shpirt, unë s'marr E gjë për pra, ofendim, Se nuk ti mund të ofendohem nga gabosh ty. dhe pse ke mbaruar. Unë nuk gaboj. Me gjithë Po, mund dëshirën të tënde për gabosh, të pra. gabuar. Tani, s'ofendohem. Dhe ë As unë nuk o, Bleri, ofendohem mos që nuk ndërprer. ofendohem. Më njerëzit flasin njerë ose Po raike. çfarë problemi Çfarë ke ti tani? opinioni kam unë dhe çfarë Se nuk shpreh lënë unë njeri nuk me ma fol. imponon dot ma ndryshosh. Më Jo, kupton? s'po them këtë. Po ato po përpiqesh bërë. Jo. Duke as duke komentuar Sepse mua apo nuk duke më intereson opinionin që ti ke. Atëherë pse po e bëjmë këtë diskutim? Po bëjmë diskutimin Se ju për- intereso kam duket. Po po, ne Po mua atëherë- s'do më zëri gjumi, Po por jo, po derisa po e sjell si diskutim s'do e përmendje kush po fare. e sjell si diskutim? Të gjithë ju. Cili? Ti dhe Rëmiri, Unë? falni ju tjerët. Unë s'ta hapa fare këtë Po kush e diskutim. hapi këtë E hapi diskutim? Rëmiri, tha Dhe çfarë ti po e mendimi ke për sa. vazhdon. Jo, unë të unë unë po Ti po- vazhdoj po për mbron, Rëm, po temën, bën, për thelbin, që unë mendoj që gjykimi i publikut është për një mendimi jot, me reality, zemër. po patjetër unë Po mendimin tim ekziston do dhe them. Mhm. dikush tjetër, që jam edhe unë, edhe Henry dhe Blerina, Po. që kanë mendimet e tyre. Shumë mirë, nuk po të imponoj mendimin tënd, nuk Po po më të duket them. sikur e ke pak se me ton ke- imponues. Po jo, po sepse je mësuar ta shohësh nga jashtë, provo ta shohësh nga këtu brenda me këtë që po bëjmë Po, bashkë. dakord. Dhe unë po të shpjegoj që nuk Po nuk ke mendoj. pse më shpjegon Dëgjoj, gjëra që përkasin mua. Po s'po të mundohem- s'po të them që të Po përkasin unë e di ty. çfarë do thuash, po Po, hajde. më thuaj çfarë do them. Të lutem se dua të shkoj të fle dhe Më thuaj po. çfarë do them. Sara, nuk ta kam për detyrë të them se Po, çfarë do mos thuash. e di që do- Po e di, po ta them biri shkurt. Po jo, unë Se i bie bëhet ashtu e siç i gjatë. bie unë, se si E, po, shtet, mi- se cili është. Po pra, po unë dua Siç të është iki vetë. të fle, se Po, jam lere shumë të pa iki gjumë. Po ik fli pra. Dhe në qoftë se ti do të më thuash diçka, unë rri e dëgjoj, po ma thuaj shkurt për mbledhje. Të shpjegova, fakti që publiku është publik dhe reality, njerëzit që janë brenda realityt janë një publik i futur këtu brenda, nuk ka lidhje fare me shkollën që ke bërë ti për Sara, për këtë nuk e vendos ti, se me çka ka lidhje. Kjo është opinioni jot. Po pra, opinioni Prandaj im. nuk ma shpjegon Edhe ti dot. opinionin tënd thot. Po mirë thua, zemër, ti po mos e shpjegon. nis fjalinë, ti nise po deshe, po nuk është e saktë si fjali. Të Kush e thuash kush e nuk është e, gjuhë në thot? gjuhë, se ka konotacion tjetër. Të thuash unë po të shpjegoj, se unë nuk kam ardhur këtu dhe ti je zysha Unë po dhe të po më shpjegoj shpjegon. mendimin tim. Po pra, unë E ma pra, the katër herë. ka shumë sens. Dhe, dhe përderisa më thua Fjalia. prap, unë po ta shpjegoj, do me thënë ma, edhe ma ke shpjeguar dhe prap po Po ma se shpjegon. s'po e kupton. Bravo. S'po e kuptoj, e prandaj unë po ta Kur shpjegoja quhet përsëri. Kuptim, kur bindem asaj që do ti. Jo, kur Po thua e kur quhet kuptova çfarë do thuash ti. Po nuk është një gjë e pakuptueshme ajo që Po, po thua aq ti. thua, e kuptova Por nuk dhe unë jam nuk e zgjasmë. dakord me atë Po që nuk të thua thash ti. të jesh dakord, Të unë të jesh e thash sigurt që të kam kuptuar dhe nuk ka nevojë ta shpjegosh Kaq, katër herë. kaq dua. Po shpresoj mos të quhet kuptim kur tjetri të të bindet të thotë po Sara ke të drejtë. Ky është kompleksi jot. Jo, mi shpirt, ti e shoh te ndihesh- ty këtë. Ti ndihesh sikur duhet që të më thuash mua që kam të drejtë, po Jo, ky ti është po kompleksi tenton jot. gjithkohën vetëm këtë gjë. Jo, unë po ta arrish. tentoj që ti ta Të kuptosh. shpjegova, Po ti kur shpjegon, duhet të të doj dhe tjetrit ja shpjegosh katër herë, pesë herë, se ka kufin. Nëse ti s'do, mund të ikësh. Po jo, jo, unë do iki patjetër se do fle. Por po ta them që nuk është e S'ka nevojshme. nevojë të ma thuash, Po, sepse po ta këtë them unë po të patjetër. shpjegoj dhe një herë që unë kisha nevojë vetëm që ti ta kuptoje. E matematikës, ajo zysha keqe që të gjute me vizore. Ta kuptosh se kështu duan. A ke mësuar matematikë? pra? Shumë zemra, shumë matematikë. Aq sa Mësosh prap matematikë. Hiqi këto- Ekuacione. Këto fjalizet të zvoglojnë shumë, Sara. Jo, pa Nuk- merak. Këto betohen, po ta them për të mirën tate, del shumë e Faleminderit. vogël. Faleminderit E për vogël, jo vetëm në konsideratën. mosh, po të zvoglojnë si Mbase- njeri këto. Po. Po, të zvoglojnë. Patjetër. Po si ta kesh. Në rregull. Natën e mirë. Natën gjumë në ëmbël. Jo, jo, nuk mërzitem, unë i kam lot gëzimi këto. Kostana Tagaj. Iku koka, Kostana. Nëse po më thoshte Lere se nuk e po të thoshte ty Henry, po të thoshte Sara Lere se nuk e ke bërë shkollën aty. Ta shqetëso Nuk e se bërë kam shkollën bërë e unë dhe asaj, nuk është ashtu. ta kuptosh domethënë, shpjegimin Do ma e japësh asaj. ke kështu cigare? Shkolla unë s'tu s'kam Jo marrë pjesë analizës Po në publike rast se do dhe nga pikpamja Jo, nuk e dua, se unë po flisja për njerëzit normal. Bëjnë fare me shpjegimin dhe analizën e qasjes publikut. Shumë, po, shumë. Po kot pra. Le të shkojë të Zjat flejë kot. gjumë. Ka flejt gjumë mas dite, do flej tani, do flej dhe nesër, koha Ana po ecën, donte të thoshte që edhe ka për ta pa që Një ajo që do të dojë të komunikojë me njerëzit, si mas menjes vet, vet, i dhën publikut atë që do do jetë Shumë Mirë, po po duke kjo lexuar do lajme thotë di që- një shkresë që ja ka e shkruar tjetër. paqartë. S'ka rëndësi, në Po, jo, shkolla pa janë tani të se- mësuar Llave se të shumta në dhe shkolla janë teori. Kostana është Por, me por, por, opinion dhe janë- mendim, Pa nuk tjetër, punon s'jemi më këtu. për këtë. Ajo Po pra tha që ka podcastin. Po, edhe shkruan, angazhohet, është aktive. Mirë, Ajo dakord. Kjo s'do të Kemi thotë që aktivin profesionet Po tona. flisnim Jo, e kam që, fjalën që është kritike, e kam mbajnë që Zhak, kritike shumë mirë, po të kritik- hapur. Po këtu je, nuk jemi për qëndrim kritik. Po njeriu duhet të mbajë qëndrim kritik ndaj çdo gjëje, mi Sara, se nuk mund ta marrësh ti kallup çdo gjë që të ha, që që të Po serviret. larrim për Sarën, në fakt, ke drejt. Ti duhet kur jemi në tavolinë me njerëz, Sara, më fal se po ta them, ti duhet të respektosh edhe një lloj rendi të folurit, mendimi, s'mund të Vazhdo rrish vetëm flit. duke bë bër bër bër. Thjesht unë kisha një mendim për ta ndarë dhe e ndava. Mendime me mendime, 4000 fjalë mo- m- mos më nxjerrë i koncept. Edhe si u ka marrë vesh asnjëri çka keni fol. Si? Si u ka marrë vesh asnjëri çka keni fol, as ti as kjo. Kështu, kështu e zjat. Apo bosh. Tani Po si s'u thash? aman, Se çe ka thënë. se nuk u mor E, vesh, mirë as bare, sa po, than, më as mirë sa u që se tha, mora as vesh, po i- Kush ishte sensi? Ta kishe bë me zemër. Ishte diçka e mbështetur mbi fjalë boshe, që që nuk hyri në asnjë Lindi kontent, Zhak. nuk prodhoi asnjë kontent dhe ishte një gërvishtje dhe kush e di fjalët që mbështeten më mirë te fjalët e tjera, po koncepti ishte bosh. Ti Kaq e Sara thjeshtë. duhet përfitosh nga ky kontekst që të Jo, se kishte fjalën mësosh, për mua. të mësosh, jo të japësh mend, se ne jemi njerëz që kemi shumë më shumë se ty mbi shpatull. Jo, jo, Po, s'ka jo, nevojë këto s'ta kemi më pranoj. shumë, më pak. Fare, se ti se S'na di sa pranon, kam flitet për unë. Dhe ku unë s'kam marrë këtu për të më... Po jo, ma po ti se di fare sa kam unë, ç'lidhje ka Duhet kjo? jesh çik më modeste në jetë, shpirt. Jo, Je ti pak duhet të jesh pak narciste. më modeste në jetë. S'mund të më thuash mua që ti ke ardhur këtu për të mësuar nga ne. Fare, Jo, mund nuk- të jetë nuk edhe e po them këtë, kundërta. Unë po them, një njeri inteligjent e zgjedh shokun më të mirë se vetja, I kam zgjedhur në shokët e mi. Dakor, më Sara, bëri, bërja vi- vulën vetes, mirë është edhe për ne na shpëton nga ty. Edhe të ikësh, Po në mbas. shoqet. Morët vesh publiku, I manifest, Sara is out. Duhet kesh respekt për njerëzit që ke përqark, Sara, sepse njerëzit tu po të respektojnë shumë. Jo po të respektojnë, po të durojnë pordhët. E di ti që ti je 30 vjeç, Edhe? Unë këtu kam hyrë, Hm? nëse do ta di Zhaku, se është dita jote e parë, kam hyrë e barabartë me ty që je sa je, me Romirin, me Sonin, me atë 24 vjeçarin që është e krevati, me Ilirin, me këdo. Po pra, dhe këtë ti duhet ta shohësh si dhurat nga Zoti, që Jo, ti të s'është dhurat nga mësosh. Zoti, është meritë e imja. Është meritë e imja që unë kam arritur që të mësohem dhe të mësoj se si këto gjëra dhe këto marrëdhënie që unë kam, ato që dua unë t'i ruaj dhe ato që më disrespektojnë, t'i mbaj larg. Unë në ditën e parë që kam ardhur, në javët e parë që kam ardhur, nuk mendoj se ka pasur njeri këtu më gati për të bërë gjëra për të tjerët. Në momentin që kam parë disrespekt, kam bërë edhe unë distancën time, sepse mua personalisht nuk më intereson në këtë fermë që jemi. Hajde, hajde këtu, mos ik. Shtrihem po vdes. Mirë, hajde, të dua. Paqen. Nuk më intereson sa vjeç je ti, nëse ti vendos që të më shkelësh mua në këmbë, se me mua me këmbë nuk më shkel asnjeri. S'më intereson fare sa vjeç je ti. Vitet e tua i ke jashtë kësaj ferme. Këtu jemi të gjithë të barabartë. Respekti fitohet, nuk merret nga vitet e jetës. Dhe ti e di besoj shumë mirë këtë gjë. Kaq kisha për të thënë. Faleminderit për leksionin Sara. S'ka Po problem. nuk do më Shpresoj të të interesoj vlej. fare. Asi çik. Atëherë. Kam marrë leksione më të mira në jetë. Shumë mirë. Vjen mirë për ty. Respekti fitohet, nuk imponohet. Mua më vjen shumë keq për ty. Mos të të vi fare. Më vjen. Mos të të vi. Se unë e di ça do heqësh ti dhe ça do vuash me këto mend që ke. No. Kurse ti nuk e di. Ku e kam çuar? Një, dy, një, dy, është okej, besoj. Ah, që rozmarinë e mirë. Po që ti, do, që i kam bërë? Ok, ja se do shkoj te dhoma, do heq palto, ndoshta e paltoja e ka fajin. Moza, ne do flejmë herët. Si? Ne do flejmë herët që të bëhemi njerëz, të po. jemi pikë. Po, dhe pastaj se aty ke zjarri dhe korruptohesh me naj muhabet koti dhe pastaj Shumë. të, del, të dalim presht nga bishti, thoshte Kot, gjyshja ime, kot. fikse, të dalim presht nga bishti. Jem vete. Kush e thoshte këtë? Që gjyshja na dolën Gjyshja. presht nga bishti, thoshte. Sa më duhet ama më qafë. Jo, më shumë, mirë, po edhe jam e lodhur, po dhe vërtet, m, pf, ka një kështu tendencë, nis çdo gjë është me një tendencë, me një paramendim. Po jo vetëm me aq. S'ka një lloj kështu sinqeriteti ose kurioziteti për tjetrin. Ti shikon një grua moderne që ka Po. ardhur në fermë, që do të divorcohet dhe që djalin po ja mban burri, Po. ndërkohë që po bën, Po. po bën Dhe do ta lërë atë burrë. Në fermë, që do ta lëri. Tash ti, hajde gjej më mirë Po. se kaq. Nuk e di. Nuk ka. Kështu që, jo më thonë mua ti do me traumë. Po ku që Po jo me ça lidhje, po kush s'është me traumë, Po s'është aman? puna, hap televizorin, shif Palestinë, shif to. Po kush nuk ka Edhe pastaj traumë? mbyll televizorin dhe ke në familje lidhje Po pse të këto kujtojnë që shëndetshme. s'kan trauma? Jo, jo, dhe pastaj mbyll televizorin dhe ke lidhjen e shëndetshme në familje. E, po qa- si. Po qa thua zemër, po gjithë bota trauma. Gënjeshtra janë këto. Trauma që të shke me të pa, është e Nëse, pamundur, që ajo kur të lindim dëgjoj- krijojmë trauma, që nga Dëgjoj trauma shoqen lindjes. Sara, se ajo e mëson si dua. Shoqja Lenka. Oh, u knaqa. Shyqyr që kërcym një herë, Po, po. se po vdisja të kërceje. Ishte shumë qef. Nesër kemi finalen. Qa finale është? Këtë pra të volejbollit. Volejbollit, po. Inshallah hapet koha nesër. Inshallah se vdiqëm. Me sa di unë do bëhet nxehtë. Javën që vjen, po. Si do bëhet? Nxehtë, do dali Nxehtë? dielli, të veshim një fustana, të rrimë çik në diell, marrim çik ngjyrë. Po e vërtet. A di gjë qa date jemi sot? Teti ishte dje. Teti ishte dje. a? Apo s'duhet ta them. Jo, s'ka gjë. A gjë gjë e themi? Datën, datën, ë, më duket se e dini se ju e mbani, çfarë date keni hyrë ju? Nuk e mbaj mend, 27 duhet, 26 s'e mbaj mend. E gjë keni do me. Marsit. Nuk quhet informacion nga Jo, jashtë. nuk quhet Data. informacion. Këta e din. Po se dia ishte 9, 10, nuk e di qa është sot. 8, 9, 9 është sot. 9 sot. Se po numërojmë ditët, se plasu më këtu. Ne kemi kohë. Ka akoma gjithë ato ditë. Ja. Ndoshta në mes të qershorit do mbarojmë, besoj. Po, besoj, po. Besoj se po. Gjysma kanë mbetur. O, të hedhim çik parfum para se të flim. O, gjumë të ëmbël, pra. Edhe ty. Na duhen ca kështu për sytë. Edhe unë jam shumë e lumtur që është Kostana, se Kostana është shumë super. Si e kam bjerë? Morava. Ça pati kjo një polemikë një herë, se më mbaj mend. Për çfarë? E çuditshme se e tha që s'më pëlqen reality. Po kur e pyetëm tha që Po s'do të thotë që të pëlqejnë edhe pse merr pjesë. Nuk tha që nuk kam marrë pjesë herë tjetër. Kur format është i pari, tha? Format me vipa? Këtë lloj formati, tha, është i pari. është i pari. Po nuk tha që nuk kam marrë pjesë Ai formati s'ishte me vipa, ishte me njerëz të thjeshtë. I more frymën me atë gjë. Nga nesër po vje hiç kur. Ditën atë. Nuk petlla. Plus Kostana është marrë me gazetari, me gazetari pastaj ka bërë shkollën. kupton? Po po, dukej kur fliste. Jo, Kostana është shumë vajzë e zgjuar, Mhm. edhe artikuluar, intelektuale. Edhe cool. Pastaj ça debatesh, unë s'i di ça bëhet, nuk merrem shumë me detaje Soni, se unë futem aty ke hallet e mia edhe shoh qiellin. Jo, e mbaj mend që ka pas një gjë virale, një lloj debati. Po ka patur, po, ka patur me me këtë të Top Channelit. E bravo. Po, aty në top. Nuk e di se ç'ishte një intervistë që kishte deklaruar uh, për uh, Kujdes po, po, po. Po, ndjesë. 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 Ah, filloi censura. E ke dëgjuar këngën time censura ti? Ja. S'e ke dëgjuar? Mm -mm. Ham, ma thuj, pak në tekstin. Oj, ti censura, të shkëlqen fytyra, të pëlcet lëkura, të kullon yndyra, mut, po të kullojnë pik pik nga sytë. Oj, ti censura, o ylber me pa ngjyra, oj e ardhmja botës, fara re e tokës, qi, sa herë më shfaqesh para ty. Ta vazhdoj? Kur? Kur e ke bërë këtë? Kam bërë para se ti kja. Moj donë. Ka vite do me thënë. Po, jo. Cigare dhe moj. Të cigare. Të kështu? Të të pyta. Ndajmë këtu, merë. E kam bërë, e kam knu tek uh, Enesës, po bëj tash, po më përmend emra Po tjerë. kuptoja që po. Po e kam bërë para se ti ikja Gjermani, e kam nxjerrë këtë këngë. Nëse sonte mos rri edhe shumë shumë, se edhe Jo, vetë jo, se nuk jam do e lodhur, po e, s'kam duhet- fjetur fare. Duhet me pushu se nesër ka.